Në këtë foto, shihen dy gratë qeshura, vetë veshura mirë si pas stilit të kohës. Ata që nuk kanë jetuar periudhën e komunizmit, e kanë të vështirë të dalojnë se cilat janë ato. Por këto dy gra ishin dy gratë më të fuqishme për rreth gjysmë shekulli në Shqipëri. Ato janë Xhmia Hoxha, ish bashkëshorti e diktatorit Enver Hoxha, dhe Fiqret Shehu, ish bashkëshorti e Mehmet Shehut, kryeministrit më jetë gjatë të Shqipërisë komuniste. Hoxha dhe Shehu janë dy njerëzit që drejtuan Shqipërinë kaotike gjatë luftës së dytë botërore dhe Shqipërinë komuniste pas kësaj lufte. Për shumë shqiptar, ata janë persekutorë dhe vrasës, por për një shumicë të konsiderueshme, mbeten dy burra shteti që kanë kryer reforma të ashpra, por efikase, në arsim, shëndetësi, bujqësi, rende siguri kombëtare. Mehmet Shehu u gjeti vdekur me një plumb në zemër në dhomën e tij të gjumit, në 18 dhjetor 1981. Ai ishte 68 vjeç. Debati nëse ishte vrasje apo vetvrasje, vijon ende sot. Enver Hoxha vdiq 4 vjet më vonë, në shtrat, në 11 prill 1985, nga një formë rënd diabeti që e shkatroi. Ishte 77 vjeç. Po dy bashkëshortet e tyre, çfarë fati patën? Xhmia Hoxha dhe Fiqret Shehu, përveç se bashkëshortet e dy njerëzve më të fuqishëm të Shqipërisë, ishin edhe mike të ngushta me njëra tjetrën, ashtu si dhe familjet e tyre reciproke. Por kjo misi u shkatrua pak e nga pak, derisa arriti në një pikë fatale dhe shumë tragjike. Njëra prej tyre përfundoi në humnerën e fatit më të keq që mund të përfytyrojë dikush, që ka gëzuar më të mirat e një sistemi, nga majat në mirim dhe në shkatrim të plot. Shumë dëshmita asaj kohe thonë se mes dy grave lindi papritur një ndjesi xhelozie për shkak të nivelit të benefiteve apo përfitimeve që sistemi garantonte për udhëheqësit e lartë. Xhelozi e cila shërbeu më pas si shkrepsja që ndezi flakën, ku përfshin më pas burrat e tyre, dhe ku u dogja ai që mendohej si njeriu më i paprekshëm pas Enver Hoxhës, Mehmet Shehu. Pas vdekjes së këtij të fundit, familja e tij u shkatrua. Fiqret Shehu, bashkëshorti e Mehmetit, u arrestua. Ajo vdish në 1988 në moshën 69 vjeçare, e sëmurë në burgun e Zejmenit në Lezhë, kurse Xhmia Hoxha jetoi gjatë. Ajo u nda nga jeta në shkurtin e vitit 2020 në moshën 99 vjeçare, ndërsa për Enverin dhe Mehmetin janë thënë e stërthënë shumë histori, askush nga studiuesit e periudhës së komunizmit nuk është marrë ende seriozisht me raportin enigmatik por fatal mes dy grave të tyre që shenjon një nga pikpyetjet më të mëdha të komunizmit shqiptar. Ishin ato të dyja që pasuan konfliktin mes dy burrave të tyre? Apo ishin pikërisht ato që ndezën atë?